Porosia gati. Dy kafe të lutem. Tre kafe. Çuna si jeni? Ça do pini? Do një Heineken. Një çfarë? Një Heineken? Yes. Po. Juve? Kafe të shkurtër ujë pa gaz. Kafe të shkurtër. Të tre kafe të shkurtër, u bëtë për tension. Ja, s'u vë tension. Po goc, e fillu të shpejt punë duket. Po. Tre Heineken, tre kafe. Tre kafe, dy ujë. O Ger, po nuk i mbaj dot unë këto se janë shumë të rënda. Urdhërone? Shumë faleminderit, ju bëft mirë. Atë birrën do ndonjë patate ndonjë gjë, mos e s'pihet ashtu that. Po. Ua, patjetër. Mërë ti janë klientët e Po nuk mi ka ata. gjë, po ti nuk i the patate. Pse si the patate? Do të Po nuk doni një patate. Doni patate jo? Ë? Doni patate? Po, ai tha do patate. Një patate të lutem. Një patate. Janë klientët Po e i mi. tha shumë Po është patatja ime me. Një patate. Është porosia ime. Një Aperol Spritz. Ta ta vota klientin sy më sy, moj. Normal se vishën Sy në më një fund. sy, moj. Urdhëro është aperoli më i mirë që do pish ndonjëherë. Kënga re yll. Të bëft të mirë. Tani ne këtu kemi një kështu që e bëjmë gjithmonë me klientët që i provojmë vetë përpara, në mënyrë që nëse janë cilësia e duhur ose jo. Të jenë shumë mira. Jemi në rregull, faleminderit. Ishit shumë të mirë. 500 lekë bakshish. 100 lekë e kam unë sepse unë i shita patate. Jo, pas 100 lekë është bakshishi. Faleminderit. Teta do m'japi 100 lekë? As me fund nuk bërem shumë lekë sa unë, me shalë për jashtë. A mund ta bëjmë pak pagesën se po mbyll pak punë? Sa kushton? 580. Ishte aperoli më i mirë që ke pirë ndonjëherë? Jashtë mase. Kush ka bërë më shumë Unë bakshish? s'kam mbaruar akoma. S'na la bakshish plera. Kështu e tabakaja ime. Gjeni pak se kush është kamaria më e mirë sot për sot. Jam unë dhe unë do marr më shumë bakshish se të gjitha. Kush tha se do marrë më shumë bakshish se unë? Kjo? Qeni që lin nuk kafshon. Bub kasurreli? Përshëndetje, si Jo, jeni? do mos ishte se unë besoj. Unë të prova e para. Jo, Unë erdha e para. Jo, unë. e para. Alkool? Macchiato? Okej. Shkoj në vendin e dur për të menduar. Ti ke vendos hallin, si ke vendos? Nuk ka bakshish për mua. Dhe kafja do marr lek. Ja, kafja. Një lefe, të lutem të zezë. Si më shikon në sy, duke mund sikur pi birra dhe marr vesh nga birrat. Edhe pse ndodhi kjo, besoj ti do më japësh bakshish, se ne këtu luftojmë për bakshishe. Lan 20.000 lek? Sa lek i lan? 4000 lek janë të mijat. 4500 lek janë të mijat. Shpejt. Ua, sa shumë. Faleminderit. Për të sjell kusurin. Ah, të gjitha? Faleminderit shumë, Zoti t'i shtoft. Bakshishi. 2000 lek prap. Tash 1000 2 ka të Gerit 4. Aq e shkruaj. 2000 lek bakshish. Fituam 100 euro në bakshish. Ec moj aty, ti futi ato lek aty. Futi ato lek se si ke Tani, drejtësia tregon që unë kam fituar më shumë lek dhe kam fituar 7300 lek. Kam bërë 4500 lek nga shefi. 100 euro dhe 3700 lek. Unë kam bërë 2700 lek. Jo, nuk bëra me ide, Po më ashtu se ti kush me ide mirë. Po pse ti u po to ti kisha dorë. Nuk më intereson fare, unë i kam të filmuara të gjitha që unë i kam fituar me drejtësi dhe me djersë. Ti di, dhe mi ndash lekët me mua, që se më the do mi ndash. Do jap një darkë. Do me më hajde.